Si cili burr e ka arsyen që flet ose që e bërtet ose që bën diçka. Po, edhe me bënit keq është leja bre udhën, qëre, unë jam bësi, unë e vendosi, veç edhe burrin kur ta ves, edhe burrin më thotë, okej, okay, okej. Edhe burrin du të me ditë ku, sa ku jitë, se pa e ditë burrin së mi me dalë për shpijës, unë du me posë të raportet. Edhe ma mirë me burr, na dojna më knoqë, nës dojna me posë pasunit më dhe, edhe vesh me mas pasunit, me ngo mas pare, na dojna me shëju jetën me burr, me djollë, me qikë, me mesë të temër. Shëm. A më kanë apo ta prish ndaj kush? Jo, kur kush pa prish se unë jam vetë bësi. A vetë bësi? Ta bësi shtëpis, a? Po. A ti rënë edhe bësi shumë shtëpi? Edhe shtëpi më ti rrotën mbas të bësi jam. Çka të them, unë ç'është të bëhet? Çka prish ti po? Po. Allahu të kosë se ditë sot ditë grat, nuk po mund që me mbajt kontrollin në shtëpi. Ja, moj kontroll edhe shumë mirë bile. Në shumë ditë ju që livdona, po krish na i morin lakmi për familje që kam. Ç'është, çka më bë? Sa sot është problem, më thaj problem për vështirë me majtë një shpi, në kontrolë. Dash me ditë, është shumë problem, po dhëtë me pasë dhe vetë me kanë një nanë, si nanë me majtë fëmi nga ofër vetit, me ditë mija ku përshkën, me ditë si dhe majtë zë vajzat, që ka përbujnë, kush vëjnë, unë e di saktë për të mire me ku shkën, ku ka shku, ku është, se në është i kanë nanë që i thëtë vajzave të po dalë dhe nuk e din ku është, aja për mu nuk është normale. Se një nënë dhëtë me ditë se cilë për të minë sidë mas. Se për burru s'ko problem, atë dhënë. A për të po, ju, a të mija po. A e burru më të kanë, atë pëjtë ku të kanë? Mua? Jo, veç që të regaj, i thamë, kam e dalë me shoqe, kam e shku që të edhe, për ashtë të jem edhe trajnere gjimnastikës. E, ke po rejë, që, pari me ko ke bose. Po. A të me dalë logari burrit? I, dohet. Edhe burrë du të me ditë ku, sa ku jitë, se pa e ditë burrë nësë mi me dalë për shpijës. Unë du me po të raportet edhe ma mirë me burrë, edhe ma mirë me djo, me djollë, se mëse djollin e këmë shpe, e vojzën e këmë të martune, po për atë arsye, për mu është, diçka, sa është mirë me vetë burrën, pëse mësë me vetë burrën, burrë e shtylla shpijës, për mu, është edhe për kërit gradë, është gjithë kush e ka menimin e vetë, a për mu, shtylla shpijës është burri, unë e vezë burrën, pja bëjna qështë, pja bëjna qështë, qështë nga bjerë ma mirë, edhe okej, okay, s'pa prish. Ma në fërë du një grua, pa burra, dhe më thonë burri është shtylla shpijës, se kajtë bëthonë gruja është shtylla shpijës. Qëre, unë jam bësi, unë e vendosi, veç edhe burrën kur të vezë, edhe burrën më thotë, okej, okay, okej. Okay. S'pa prish. Jo, s'pa prish. Ja prish pa ti, ma shumë ti ajty. Unë ja prish ma shumë atila. S'ka ja prish ma shumë ti? Se, unë nështi, unë ja prish se unë e kam qëve posë ma shumë, ma tepër. Po kupton, edhe këshilloj më shumë se unë du me ditë çka i na ka punuar, na çka i na ka dojna për jetë, na dojna më kënaqë, na dojna me pas pasunit më dhe edhe vetëm mas pasunit me ngoh mas pare, na dojna me shiju jetën me burr, me djalë, me çik, me mesë temën edhe të jetë për mua. A ti shiju jetën, atë kam bërë me rak diçka një jetë. Jo, sen. Sen, se më kam bërë me rak se kom pas çikën, balerin 7 vjetë në Prishtinë, me Emira në Kosovë kam balerin, e kom pas qikën pi balerinës e ka kry shkullën e muzikës, mandej e kom ka shku edhe në fakultet DIFIT, që është u kam në këse gjimnastikë me e para në Kosovë, i kam bojt garane për Evropë, për qëto edhe shumë, jo me lumë të rëmetikë. Unë e kom që vetë qikën, ka ka shku qika, se qika jam s'ka pas shuqe, mund ka pas shuqe, edhe mam, edhe u kry. Ta mon ko ka një grua e zonja e fort, edhe po hecke me kohë. Alimderit, ja, po, s'ki, du të me përkra. Edhe jo që e shtemen mës me shkollu, mës me adhon drejten, du të me adhon drejten. S'ki, dhla. Femen është që e më shkollë të mes me mojen shpe, a me të me mi bo mu punta, jo, kur s'ka shantë. A me që sot, ala femen atë janë shtipura? Ka. Ka dhe shumë ka. Se nuk mund me gjithë një gjutë përbashkë peza me burë. Si do mësë repërës më të mirë dhe të mi pasë me burë. Se burë një fjallë, gryja dhe, ato hënë konflikti, vla edhe të na... Po vinë darjet, vinë rehet, vinë gjithë shka ndodhë. Po do të me kanë gryja ta më nëse grue, me kuptu edhe jetën e burët pak, e pash burën pak nërvëzun, shta ja udhen. Mu me burën, mu së më qëtë, edhe kur që si më përla, së më të rese më përla.
e që kalde qështu është edhe o kry. Pa, këm pashën gra që nështë një burri a flet një fjallë, gruja a flet nështë 20, 30, aja për mu nuk është legjëkshme. Pse, pse, nuk di, nuk di, nuk, së cëllë menimin e vetë. A dhe van, a më në që sot gratë ma pak të gjojnë? Po, shumë, shumë ma pak më të gjojnë. Pse peza nuk jenë kristion, unë jem vetja, edhe të imë fund kam e kam vetja. Qëpa të regon të gratë? Pasë është me ndryshu. Po, së mos të shëthemet, si së jam e punu për veti, me pas, mos me ka nevojë për dikujna, se nështë një burri s'ka pare me dëvand, dërë me pi një kafe, asë në qështë që kemë pengar mas shumë te, se liri ashtë liri, dhës me pas për kraun, mas shumë burrit të ratë thmive, se kur të je lirë për burrit, për thmi është okej, okay, për menimin thëmë. A më nështë mesaj gjithë atyre grave mi ata një mesaj një këshilë? Po mëre, valla, gra, qërë, për menimin tëmë, onë kur burrin tëmë, një të keqës ja kom bëha dhe kur si abaj, po nga një burrat, se si cili burr e ka arsyen që flet, ose që i bërtet, ose që i bën diçka. Po edhe me bën një të keqë, është leja bre udhën, se zbohet kja me, për një herë, valla po. Shumë person pozitiv, ato rem shëndet, dhe një frimën e fundit. Faleminderit shumë, a. Në si që u takom shumë. Faleminderit.